Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj zhvilloi një takim me të rinjtë fresh në kampingun e Jalës. Gjatë bashkëbisedimit me ta, Veliaj u shpres se fitoria në zgjedhjet e 25 qershorit tashmë duhet të kthehet në sa më shumë punë për transformimin e vendit. Fitoria ishte një eufori kolektive, një histori bindëse, një punë të rënë, por që në fakt nuk ishte qëllim vetvete. Qëllim nuk është fitoria e pushtetit, qëllim është ndryshimi i Shqipërisë. Fitoria e pushtetit është mjeti me cilën ne ndryshojmë Shqipërinë. Qeveria, bashkia, ministria, drejtoritë e ndryshme janë mjete, nuk janë qëllim vetvete. Kryetari i bashkisë ka folur për Tiranën dhe projektet që po transformojnë kryeqytetin. Sot sheshi Skënderbej është një nga projektet më suksesshme jonë në Shqipëri, në botë. Në muajin tjetër jemi në Chicago për të marrë një çmim për sheshin Skënderbej. Është një nga është kryevepër. Qytetari Toni Bleri tha këtë që kishte 10 muaj pa ardhur në Tiranë, pra kur filluam sheshin dhe kur mbaruam. Se kam parë kur në botë, jo vetëm shpejtësinë, po një ambient që është i mbushur me kaq jetë, Trafalgar Square apo sheshet kryesore në Londër kur nuk e kanë. Kreu i bashkisë deklaroi se brenda këtij viti përfundon karta e studentit, e cila ofron shumë lehtësi për të rinjt. Është pjesë e rutinës dhe ne do ta mbyllim.